Emri gjyqtare Senkelida Hoxha është lakuar shpesh vitet e fundit për vendimet të dyshimta që kanë çuar në lirimin nga burgu të disa prej emrave MNZ të krimit në Shqipëri. Hetimi që çoi sot në arrestimin e saj zbuloi sipas SPAK-ut një skem të mirëfillt me ndërmjetës dhe një avokat të cilët në këmbim të parave nga 6.000 deri 12.000 euro dyshohet se ofroni për të dënuarit në burgun e Fushkrujës mundësinë e uljeve të dënimit, falë lidhjes pikërisht me gjyqtaren Hoxha. Në pranga ka përfunduar avokati Aldo Tabaku, pika kryesore lidhjes me gjykatësin, si dhe të paktën tre persona të tjerë të cilët dyshohet se shërbenin si ndërmjetës. Rasti për të cilin prokuroria e posaçme duket se ka siguruar prova përmes një serie përgjimesh i përket të burgosurit Sajmir Petani, i dënuar për vrasje në vitet 90 në Shqipëri dhe më pas i dënuar dhe në Itali prej nga ishte ekstraduar. Petani kishte përfituar disa ulje dënimi, po nga gjyqtarja Hoxha dhe së fundmi kishte bërë një tjetër kërkesë për një tjetër ulje. Në pranga ka përfunduar dhe i vllai i tij dhe një tjetër person i afërt me të cilët kanë bërë pagesën që do duhet të shkonte për gjykatësin. Në këtë skemë është përfshirë dhe sekretarja e gjykatës së Krujës Manuela Mallakuçi, e cila kishte bërë të mundur që kërkesa e të dënuarit të përfundonte në duart e gjyqtares Hoxha. Një raport që inspektori i lartë i drejtësisë Artur Metani ka dorëzuar Këshillit të Lartë Gjyqësor me kërkesën për shkarkimin e gjyqtares Hoxha vënë në dukje se në harkun kohor maj 2017 shkurt 2019 Gjykatësja Hoxha ka dhënë 6 vendime të cilat përbëjnë akte që diskreditojnë pozitën dhe figurën e gjyqtarit. Ka zhvilluar procese gjyqësore tërësisht të njashme dhe në kundërshtim flagrant me dispozitat materiale dhe procedurale penale. Procesi për shkarkimin e saj nisi i para pak kohësh, ndërsa seancat e para u shtynë me kërkesë të zonjës Hoxha, e cila me sa duket kërkonte të blinte ende kohë për të ruajtur pozitën e gjyqtares. Kërkesa për largimin e saj nga radhët e gjyqësorit ishte mbështetur në rastin e lirimit parakohe të një të dënuari për vrasje, Kuran Billa, i cili më pas u vra në qershor të vitit të shkuar. Për të njëjtin rast, inspektori i drejtësisë ka kërkuar Këshillit të Lartë të Prokurorisë dhe shkarkimin e prokurorit Bujar Memia për shkelje të rënda profesionale që diskreditojnë pozitën dhe figurën e prokurorit gjatë ushtrimit të detyrës. Ndërkohë hetimi ndaj gjykatës Hoxha çoi edhe në zbulimin e dy ngjarjeve të tjera, njëra që lidhet me ekspertin psikiatriko-ligjor pranë Institutit të Mjekësisë Ligjore Shkëlqim Korbi, i dyshuar për ekspertim të rrem, dhe një tjetër ngjarje që përfshin sistemin shëndetësor. Sipas hetimeve dyshohet se sekretarja e gjykatës së Krujës ka dhënë para për operacionin e SEM-s. Një mjek kardiokirurg dhe një infermiere janë pezulluar nga detyra në ndyshimet për korrupsion. Për Zyrin Amerikës, Armand Mero, Tiranë.